Në minutat në vazhdim do të flasim për fuqizimin e të rinjeve dhe grave drejt punësimit, mbështetjen e të rinjeve për punësim dhe aftësim profesional. E për të na treguar lidhur me këto tema, ne kemi ftuar në studio Shkumbin Arifin nga Caritas Kosova. Mirëmëngjesi, mirëmëngjes. Në fakt, po, gjithmonë. Folim edhe pak më herët para se të futeshim në studio, na treguat për projektin, që është projekt shumë interesant, apo edhe që po atë sa 2 vjet plot. Po, bën 2 vjet. Është projekt i financuar prej Bashkimit Evropian, është shumë e rëndësishme të thëgë që Bashkimi Evropian ka një prezencë shumë të mirë në Kosovë dhe edhe ka prioritizuar si fushë punësimin e rinive, të rinisë edhe të grave. Ne jemi që u bënë në gati 2 vite, jemi të punu me këtë projekt, jemi të fokusum në Mitrovicën Veriore, Mitrovicën Jugore, edhe në komunën e Ferizojt me këtë projekt. Po, Karitasi si Karitas ka dhe projektet të tjera, të cilat janë kryesisht me fuqizimin e rinisë, kryesisht i kemi bënë një farë si dekade të punësimit. Jemi fokusu si Karitas në ato që quhet punësëshmëria e të rinjve. Do shta jo punësimi nuk do të quhet shumë drejtë si terminologi, po punësëshmëria e të rinjve është shumë e mirë dhe shumë e kapshme për neve. Mirë, në të regut pra shtrirjen, kryesisht në Mitrovic, mirë po ka filluar që 2 vite, qëfar është bërë për gjatë 2 viteve? Si bët identifikimi i rinis, apo cilat janë mënyrat me cilat ju bashkëpunoni me ta, si afroan ata tek ju, edhe mënyrat që ju arini me ju ndimu atë. Kemi pas një qasje shumë interesante me këtë projekt. E kemi ditë që Karitas e si Karitas, organizatët synojnë gjithmonë me i ndihmu grupeve matë marginalizume, që janë grupe në asistencë sociale, banorë, cilët janë largë qyteteve, cilët nuk kanë qasje të drejtë për dhe në qytetë. Ta që ka ka ndodhë? Nëse veç e publikojmë një si thiri edhe iftojmë njerëzit marë më aplikue, shpesher ka ndodhë që aplikacione kemi marë për njerëzve të cilët ndoshta nuk kanë nevoj edhe qasë shumë. Ne kemi ndru këtë qasë e komplet, kemi shku derë me derë. Në gjitha fshatrat e komunës Mitrovicës, për i numërej si 2 komunat bashkarisht, edhe në komunën e Ferizojt, kemi shku në përsesin e fshat, kemi organizuar tubime me fshatartë. Në kanë dimu shumë arsimtarë të shkollave, drejtorë të shkollave në organizimin. Kë e keni pas target? Targeti keni pas gratë papunësume. A gratë papunësume? Po, gratë papunësume edhe rininë papunësume. Qëto dyjat i kemi pas target. A të keni gjithë sa dush? Po, kemi gjithë jashta. Po, që ka qenë për neve ndoshta edhe si prioritet? Qëka të pojmë me një grut jezersit? Qëka të bojmë me një grut shales vajgores, për shumë? Që aje Mitrovicës e ka që aty? E ka. Po, hajde të shumë si do të arrimi ndihmue këtune që janë pak ma largë qendrave urbane. Edhe kemi shku e këto. Që kjo metodologi ka asje? Edhe besoni që se projekti jo është ndonë në 2 faza, është ndonë në të fazën e skemës e granteve cila ka përfshi zhvillimin e bizneseve dhe krimin e bizneseve të reja, edhe në fazën e tjetër në zhvillimin e kapaciteteve profesionale, ku ne në bashkëpunim me qendrat për punësim, që kemi 2 partnerë shumë mirë dhe shumë serios, që kësham me të vërtet me shpëzurasin dhe me i falimderu qendrat për punësim edhe agjensin për punësim të Kosovës, që në kanë dimu shumë. Ne bojmë edhe apsimin e trive edhe grave në qendrat për apsime profesionalet cilat janë në kuadrë të asetë. Andalime të që kjo aspekt pak, do më thonë, keni shku në një fshatë, në një fshatë për marim, edhe keni shku dherë me dherë, i keni thonë, a ka njerës për punësum, ka sa dush. Po, ka sa dush. Ajo gruja, do më thonë, varat prej shkollimit që e ka, varat prej moshës që e ka, varat prej interesimit mandej që e ka, se mundesh me ofru një trajnim për çka jo s'ka interesim, ose s'ka, si me thonë, edhe vullnete, qefe, ambicje. Si e keni zhvillu muhabetin këtë aspekt? A keni pas një gomë gjërë të asoj që e keni? Ndo shta do duket paradoksale, po edhe varfria ka një farë konforzone. A dhe njëzit të cilët kanë nejt një kod gjatë në asistencë sociale edhe me një farë varfria dhe kanë kryu një farë komoditeti edhe njëherë edhe nuk kanë dëshirë me dalë këti komoditetit aty. Ne kemi shpallos ofertën tonë. I kemi thonë, ne kemi ndërtim kapacitetesh ose trajnime për së cilin për jush. Nëse dënë me shku për gazetari, ne e gjojmë dikon që jebë gazetari edhe në fund të asojna, këna me ta dhanë një certifikat të cila është ndërkomtarisht e njohur. Cila është ndërkomtarisht e njohur, që kjo ka pas shumë rëndësi për neve. Unë veç e mora gazetarinë sa për një rësë të bashkëgjëm të në asi. Po, ajo e cila nga ka, s'po thëm nga ka penalizu, po ka qenë një farë sfide, jënë konturat tonat përgjëshme. Sa herë bisedon ti me dikon 3 edhe me dikon 3, jo po du me shku për frizer, jo po du me shku për roba qepse. Edhepse të dy qytetet ka një gomë shumë të madhe të ofrimit të këtyre shërbimeve. Êshtë një volum të regu. Êshtë një volum të regu, maksimalisht, po prapë se prapë.
nëse ka pas interesim edhe për këto lëmi, ne ju kemi ofruar trajnime profesionale në këtë fushë. E çu ka shënjë përgjigje? Me depërtu të rinia, po besoj që është ndoshta pak më lehtë. Më lehtë, po. Po, me depërtu mandej tek komuniteti I grave në këtë rast, si ka qenë përgjigje? Po, grat, në fillim ndoshta haj që ka në një organizatë e cila vjen, si zakonisht që vinë organizatat dhe vinë edhe shkojnë, po, ne nuk e kemi ndërprerë kontaktin më tepër, në këtë fazë. Ne kemi vazhduar. Kemi qenë shumë insistues. Po, kemi qenë shumë insistues, kemi thënë që kjo është oferta jonë. Kjo është më e mira për ty. Kjo është oferta jonë. Tash ti zgjedhe. Kemi kohë, kemi asaj, kemi bënë një aplikacion këtu. Cilat janë profesionet që I kanë zgjedhë më shumë? Po, zakonisht gratë kanë shkuar, kemi pas një fa ndryshimi, kanë shkuar edhe për kuzhinë. Edhe për kuzhinë, po. Kemi pas vajza të reja që kanë shkuar edhe për IT. Kemi pas edhe për graphic design. Kemi pas edhe për frizere, edhe për rroba qepsi kemi pas. Po flasim dikun për 120 vajza të cilat ne kemi pas mundësi financiare me imbulue këto se besoni që edhe trajnimet. Për gjatë këtyre 2 viteve. Për gjatë këtyre 2 viteve. Po siç e tham edhe më herët, domthon kategoria vajzave, po ka pas gratë cilat kanë filluar me bë diçka në shtëpi. Ja kanë nisë më marr me diçka. Po du mu marr me biznes, po du mu marr me rritjen e pulave, me kultivimin e diçkahit. Me bletari, me mini ferm vogël, po çaty ka stopue. Adin, edhe tash po them që kemi ardhur na dhe kemi shpëtu, po kemi ardhur na edhe që kemi dhënë për kraje. Kemi thënë, "Okej, çe, hajde me neve, ne marrim prej pikës A, shkojmë në pikën B." Po jo vetëm çikaç. Shkojmë më atut. Po shkojmë më atut dje. Ne kemi organizuar edhe vizita studimore edhe brenda Kosovës, po edhe jashtë Kosovës. Tregoma, nëse ka garant të rastet të tila, në një grau ose një familje që ka hezitu fillimisht, ka thonë, adin qysh, jë mësu me këto ndihma, birëm diçka edhe leket punë. Po që keni insistu ju shumë edhe keni pas sukses edhe sot, për shembull, ajo gru ose ajo vajz, dikush I ri ose kush dhe qoftë, ka pas sukses edhe shumë mirë. Që është rasti, du me marë rasti në Ferizaj, në fshatin Dubrav të një Venerës, e cila është e komunitetit Dashkalin Ferizaj, e cila ka qenë ndihmë sociale. Po një grua shumë e zoja edhe shumë e kthjellët me një dëshirë. Edhe pse në fillim ndoshta ka qenë gjithmonë hezitu se tash unë po dal prej sistemit social, çka do të bëhet me mua. Mm-hmm. Kush do më paguë mua shpenzimet e asajna. Ajo ka shkuar për rroba qepsi dhe e njeh pak rroba qepsin. Tash ne kemi këtu është një pikë jone fort. Okej, okay, ti e din rroba qepsin notën 2, për shembull. Bazike. Okej, okay. Ju e dini rroba qepsin 7. Mm-hmm. Atë ti kemi shku te kjo, më mësue ende më avancuar. Me u afru kësaj po. Me afru kësaj na. Plus edhe me lidh bashkëpunim edhe ofrim të shërbimeve të sana. Djeshmit e Venera, I kemi quajtur edhe pjesën e mbetur të granteve. Venera është ka filluar me punuar. Mm-hmm. U pavarësua? Po, ka filluar me punuar. Pak. Ka fillu me do qepje të perdeve, pantollave, për çfarë komunitet është aty? Po. Dukën pak, po besoni që është ajo çka vlen mucek është që mua më ka prek edhe më ka bë muni shumë krenar për punën që ka është që ka thënë që he po dhoni po mua shumë fitu pore. Mhm. Mos më bë barrë dikujt po. Pikrisht. E bisedu pak më herët me agronin që ndoshta organizatat shumëta gjithmonë me qëllim të mirë ja mundu duke dërguar ndihma tek familjet e cilat kanë pas nevojë. Mirë po kjo aftësimi profesional për fushat caktuar mandej është një zgjidhje shumë afatgjate. Don ti pas një kohë, pas një periudhe, je në gjendje me kujdes për veten, pastaj edhe për familjen. Nuk e lën të varen gjithkohën prej dikujt, prej një organizate, po, një familjare. Po, pikërisht këtu ne po dojmë pak me pas e mirë kuptim edhe prej ministrisë për punë dhe mirëqenie sociale që rastet që në asistencë sociale, edhe që hezitojnë, edhe me të vërtetë hezitojnë, atë që po kanë frikë. Mm-hmm. Po kanë frikë se ni që na kemi pas vajza të cilat kanë shkuar në kurs. Ose kanë shku dikun, ne e kemi pagu shpenzimet e rrugës. Ne e kemi qitë parë në gjiro logari. Në momenti që ja kemi qitë parë në gjiro logari, aja ka pas të lashe me... E ka nalë ndimat atje, ndimat tanina. Tani ka thonë që Shkumbin, po në për një muj nuk po muj me hup asistencën sociale. Aha. Tash, në këtë aspekt, me pas mujt me kriju diqy një farë si ambient, dhe që, okej, me lanë një kohë të testimit. Mirë, nëse po të shkon biznesi, je mirë. Rasti Venerës është rast tipik për me Do shta raste edhe për mu studiu e cila ka arrit me bo diçka, ka arrit me thonë që, okej, okay, unë jam I pamvarur.
sot e kemi një mongu prej që nuk merr tatimit, po, nuk merr nuk merr. Kjo është e mirë pra, se në atë që diskutuam më herët është që në fakti e liron skemën sociale apo mundi. Si më thon ai buxhet me shkute dikush që vërtet ka shumë më shumë nevojë, që ka një pamundësi fizike me punu, edhe në vend me i marr 100 euro i merr për poezon, nuk e di sa është. I merr 150. Edhe ndihmon më shumë atij, edhe ndihmon edhe këtij tjetrit që është larguar dhe është pavarësuar dhe ndihet shumë më mirë. Pikërisht në këtë kontekst, pikërisht në këtë kontekst gjëja më e mirë është për neve është që mos më thon kërkuj faleminderit, më thon që faleminderit skemës sociale që po më jep mua 100 euro që 100 euro nuk do bën kur gjë. Atë është është mirëm. Atë ti atësh me 100 euro ne e dim ku ku jemi, është është mirëm. Po më mirë është prapë 100 euro me i fitu vet. Më thon s'kam nevojë më thon kërkuj faleminderit, qetoj kom fitu vet. Jo në paret me mundin tëm, me ndjesën tëm, me cilët unë. Mund të rivitoj 120. 120, 130. Domthon ata cilët kanë hecën në biznes, cilët kanë pas dëshirë për me për me vazhdu biznesin, sidomos grot, tash ne po krijojmë edhe një këta kondin tjetër, po krijojmë edhe një barazi sociale. Domthon fuqizimi gruas po krijon edhe një shoqëri më moderne, po krijon një shoqëri më të avancuar. Pa pasia financiare thot shumë. Po, është një ndër kushtet, është një ndër kushtet themelore, po pse gruaja më thon burra mi 5 euro se kam nevojë. Jo, hiç mos më jap, i fitoj vet. I fitoj vet. Këtë kontekst. Mirë, sikur të funksionon të kësë gjirë, jeta do të ishte shumë e mirë. Po, pikrisht, po, aja qka duhet që ne zakonisht e kemi svidë është aspekti kohor. Dhe më ka njëherë dy vite janë pak për me përcjel një rast, me marë prej pikës B, prej pikës A, në pikën B dhe në pikën C me shkuar. Këtu desha dhe të ndërlidhen. Për shembull tek rinia, ju përmendët që ka pas për këto zanatet, mande po ka pas edhe për profesione, për IT, për dizajn grafik, që marrin shumë kohë. Si ofruan këto trajnime dhe mande, a kujdeseni ju të pak të në qoftë me ju siguru një përvoj pune në ndonjë kompani ose organizatë ose ku do tjetër, apo dhe sigurimin e një vendit punës? Pikërisht, ndoshta që është ai zinxhiri cili e kompleton këtë çështje, se ne thamë që ka tri të cilët dojnë më aftësu, po ne që tash verë se kemi pas gjatë kohës pandemisë, kemi pas një fushat online me nëzonsit e klasët nënta të shkollave të Ferizajt, të shkollave të Mitrovicës, për mi promovu shkollat profesionale. Po. Atë nëse, fatkesisht, ashtë po du të me thonë që me se cilin tri që ti po rrinë edhe po bisedon, jo në po du mu bo mjek, po du mu bo jurist, po du mu bo ekonomist. Dhe edhe në gjyshtë rrugës dërzorë, ma ndesë, si bota sa jo, sa jo. Po. Shumica juristave ndoshta nuk punojnë profesionin e vetë, shumica ekonomistave nuk punojnë profesionin e vetë. Ato që ne kemi nevojë si shëshri është krimi i një shtrese të profesionistash, cilë din me bo diçka, qoftë ujësjallë, qoftë në zemje qëndrore, qoftë mekanik, qoftë diçka, po që është profesionist. Qoftë IT, në shkollat profesionale, plusë edhe se vjen shumë shpejt te vendi punës. Pikërisht, po, absolutisht. Pikërisht, atë çfarë fatkeqësia atë na. Kjo që po thon Flonza ka zoti Shkumbin edhe një logjik tjetër. Për shembull, se ka dikush që e krijon një biznes, po domethënë e keni rrjedhimin, po besoj. Atjetër që po, patjetër. Ai që bën një biznes ka nevojë për diçka që ja bën dizajnin. Ai që bën dizajnin e ka marrë trajnimin te ju edhe kështu, ky rrjedhimin brenda organizatës. Ne çdo 3 muaj kemi takimet tona të përbashkëta, po do mua kthy prapë te përgjigjja se po ndukti mjeta borx. Është që nëse dikush të na e ka kry një kurs, 2 mujor, 3 mujor, se zakonisht kurset të ona zgjasin, se janë pak ma të avancume, a i pa tjetër, vetëm nëse zdo në hiq. Pa tjetër që ka me shku dikun me një kompani me kry një pun profesionale. Po, edhe ne e pagujmë qatë angazhimin, ja pagujmë jo, ndoshta si rogë, po ja pagujmë shpenzimet e rrugës, shpenzimet i mbledhim, ase, edhe mas një muje, ne bojmë qmos që ajtë ngjelin punë. Po, nështë pak edhe fatkesia jonë që kemi qëllun kod pandemisë edhe shumica e bizneseve po e vujnë këtë mungesën e dinamikës edhe mungesën e... Me zimoj edhe punëtorë që i kam pasë për një kod më qatë. Po, me sa po e kuptoj, përveç trajnimit ju në një pjesë të, si më thonë, të... bizneseve i financojnë edhe me grande, apo i financojnë edhe me grande. Pajisje nuk e di si e keni. Po, ne kemi pas një mundësi, pasi që Karitasi është i lirun për i TVSH-s, ne kemi pas mundësi që ne kemi blje pajisjet. Dhe më kështu, vlera granteve ka qenë dikur edhe 4.000 euro, po nëse jashton edhe TVSH-n, atër ka shku për 1.500-1.600, dhe 1.600.000 euro e kap një vlerë të granteve, ne ju kemi dhanë mjete. Edhe jemi siguru që ato mjete shkojnë destinacionin ku për shka janë marë. Mjetë e pune. Nëse e bletarit, kemi mjetë e pajisje për bleta. Gjithë shka që ka ty të nevojitet për bleta, përveç materiali shpenzus.
Nëse e marr me rritjen e shpenzave, kemi bërë rritje shpenzave. Kur pavarësohet që ky biznes, do të thonë që ky kontrakt juaj deri në cilin moment ekziston? Nuk kemi ndonjë momentum të premë, po projektet zakonisht projektet kanë fillimin e kanë mbarimin, po ne po mundohemi përmes organizatave lokale, të cilat janë të shtrime në Ferizaj dhe në Mitrovic, që të sigurojmë vazhdimësinë e projektit, mm-hmm. që është shumë e rëndësishme. Kemi organizata të grave, të cilat janë ndoshta të vogla, po që kemi na një fond me cilin ne fuqizojmë organizatat e grave. Mm-hmm. Edhe ne po dojmë që këtë kjo klientele jonja, e cila ka përfitue edhe kohë, edhe pare, edhe gjithçka, mos më ndërprej. Vetëm me kalue tek organizatat e grave, të cilat kanë me promovu nesër mas nesër edhe punën e vetë, po kanë me marrë edhe gratë dhe kanë më fuqizue ma tjepër edhe me vazhduhe ma tjepër. Persona që hynë njerë as njerë nuk ju mungar ma ditë kjo dore zgjatu. Jo, se që kjo është ta e ndjenja frikës, ati që, opa, beta vetë, ku për mua, që ka me ndohë, ka për 100.000 pytje, përgjigje, kanë asi, kanë familje, asi, kështu që, momenti që ti e din që, okej, është dikush që më përkra mua edhe nëse kom nevoj, për në atirin 12 natës, adhe në që se na u ka ndohë, që kjo, na ka ndohë, që kjo, që ka me bojë, që kjo, që ka me bojë, që kjo. Po, ndoshta edhe një element që vlenë mund të cekë është që bizneset tona duhet me marë përvojë gratë për grave edhe për vendeve ndryshme. Nuk mi afton vetëm me qenë e Prishtinës ose me qenë e Ferizajt edhe Mitrovicës. Okej, ne po dojnë me pa që është edhe përvoja në Balkan me të njëtat. Probleme, po, me tjera probleme, shësime. Po. Mirë, deshta, po, se e kemi shumë shkurt, dhe që edhe një minutë kam vitë. E përmendëm pak ma herët Venerën si historie suksesit, po, e cila ka jo vetëm, dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm, kuptuat. Po ma ndej, sa Venerat janë frimzuese për kategorinë e tyre, për me ju bashkangjit Karitasit e me gjithë një zgjidhje ma faqate? Po, pikrisht që ta ne pojësynojmë që Venera mësme me vetëm zë i heshtur, është ndodhë një investim edhe ka pas një sukses edhe qaqë. Jo, se Venera e ka edhe një të mirë që vjen prej komunitetit, e cila Venera e ka vetëm 5 vite shkollë. Edhe, ama energjinë e saj, dëshirën e saj, ja ledzonë në sy, ja she në shprejhet e tyre që është... Po do me dollë për qësë situatë. Është, po do me dollë për qësë situatë. Adin, po do me dollë. Edhe këto ne e shfrytëzojmë, edhe nesër mas nesër kur të kemi biseda edhe me gratë e tjera. Edhe so ka me vazhdu projekti se ta është komplet një që po në shumë të një kur vjen shatin te me trokit kjo Shkumbini. Po, ne jemi në negociatet me Bashkimin Europian, se e thamë që Bashkimin Europian është financusi projektit, bashkë me Karitasin Francez. Ne do të derin qëshore kemi me vazhdu derin qëshore, edhe po shpresoj që edhe mas qëshore ne kemi projekti edhe të ndryshme të cilat janë. Ma herë tjetër, sëpse. Kjo është shumë interesante, shumë interesante. Po mësej që bashkëpunimi me Bashkimin Evropian ka me vazhdu, po shpresoj, po shpresoj me vazhdu programin edhe matutje. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi edhe për mua. Po shkojmë te kanali 3 me njëra, apo jo? Duke që kemi hip pak në termin disa sekonda, vazhdojmë tutje me edicionin informativ e kthehemi pas pak me tema të tjera.